غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. فالندرويم الله في تشيبلوت يدرقويم سلاواتة ذا شوم سلامة متى داشور التون وولس سبيغمبريس زطريس نيرزيمة محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تندروار ميتش potakohemi me serialin e radhës në kuadër të serialeve tona të cilat porosi vin enkas për istikfarin dhe duan. Jemi duke folur për kuptimet e duas dhe porosia e sodit ka të bëj me duan dhe titulli i kësaj porosie është mos e lësho derën e të dashurit tënd. Ilzem baba maulak, mos e lësho derën e Allahut tënd xhalla uala. Njeriu i mençur nuk e lëshon derën e të dashurit të tij Allahut te baraka ve taala në çdo gjendje. Njeriu i mençur është i lidhur fort për derën e Allahut te baraka ve taala, duke i kërku mirësitë e Allahut, duke i shpresu dhuntit e ti. Pamvërsisht, atëherë kur robi mund të gaboj dhe mund të mëkatoj, po edhe atëherë kur i nështrohet dhe e adhuron Allahun të baraka ve taala. Në cilën do gjendje që kalon ti dhe unë, ne nuk guxojmë të lëshojmë derën e të dashurit ton Allahut të baraka ve taala. Ne kemi nevoj gjatë jetës ton që të kemi momente vetmije me Allahun të barëk wa ta'ala, dhe në ato momente vetmije të knaqemi dhe të përjetojmë knaqësi dhe ekstaza të besimit kur shoqrohemi me Allahun të barëk wa ta'ala. Shoqëria me Allahun dhul gjelal neve duhet të na jap forcë dhe fuqi kur ne i përulemi ati, i përgjerohemi ati, e shfaqim robrin dhe varfrin ton, i shprehim nevojat dhe kërkesat tona para Allahut të baraka wa ta'ala. E nëse ndodh që të kemi vrajshdësi në këtë aspekt, nëse ndodh që të kemi një ftohtësi mes neve dhe Zotit, atëherë duhet gjithsesi të pendohemi te Allahu dhe të largojmë sa më shpejt këtë gjendje të ftoft dhe të kemi shoqërimin me Allahun të baraka wa ta'ala gjithnjë, duke kërku për ulljen dhe për kushtimin ndaj ti. Edhe atëherë kur dunjaja ndodh që të na tërhek dhe të na huton prej Allahu të baraka wa ta'ala, ne duhet të bëjmë përpjekje të kthehemi në rrugën e drejt dhe të mos e lëshojmë për asnjë qast derën e të dashurit ton, derën e Allahu të baraka wa ta'ala. Nga përvoja dhe eksperienca e njerëzve të devotshëm, nga jeta e të parëve ton selefi ynë i mirë, shohim se pavarësisht preokupimeve që të parët ton, pavarësisht preokupimeve që njerëzit e devotshëm në jetën e tyre i kanë pasur, ata asnjëherë nuk kanë leju që ta lëshojnë derën e të dashurit e tyre Allahu te baraka ve taala. Më lejoni ta përmbylli këtë porosi me një shembull, me një ngjarje nga historia islame, dhe kjo ngjarje dhe kjo ndodhi ka të bëjë me një betejë prej betejave të muslimanve. Njëri prej prisave dhe prej komandantëve shumë të njohur të ushtrive muslimane ka qenë edhe
Qutejba ibn Muslim rahimahullah, i cili ka qenj një luftetar i pashoq, ka qenj një trim dhe një guximtar shumë i madh në një betej me romakët. Qutejba ibn Muslim, masi i kishte drejtu safat e ushtarve dhe ishin përgadit që të futen në betej dhe të fillon beteja, Qutejba ibn Muslim bën pyetje dhe thot: ku e kam Muhammed ibn Wasi? Muhammed ibn Wasi konsiderohet një prej djetarve dhe një prej njerëzve më të devotshëm në gjeneratën e tabiinve. Një njeri shumë i devotshëm dhe një djetar i madh. I thojnë komandantit Qutejbes, thojnë Muhammed ibn Wasi është atje diku në fund tek ajo pjesa e djathtë. Thot atje është diku duke u marrë me diçka. Thot Qutejba e zgjat kokën dhe fillon me e pa dhe ushtarë thojnë: ja, ja, e kemi pa, ja, atje, atje, në atë pjesë atje në fund, në anën e djath, gjindet Muhammed ibn Wasi, i cili e ka ngrit, gishtin e ti drejt qelit dhe po lutet, po bën dua. Qutejba ibn Muslim tha, kur e pa në këtë rast, tha vallahi, gishti dhe duaja ti që aje ka drejtu, ka qeli, qëndrimi i ti i cili nuk pëlshon derën Allah dhul gjelal, për mu është më i rëndësishëm se sa 100,000 shpata të ushtarve. La ilaha illallah. Nga sa Muhammed ibn Wasi ishte një njëri i devotshëm, një djetari madh, një ibadetçi i rall, dhe prezenca e ti në ushtri dhe lutja e ti dhe përkushtimi dhe përgjërimi që ai ja bën të Allahu të baraka wa taala në këto momente vendimtare që muslimanët të dalin nga dhënjimtar në këtë betejë kundër të patheve, Qutejba ibn Muslimin, komandantin e kësaj ushtrie, e ka bë aq të bindur edhe e ka bë aq komod saqë. Dëgjojnë edhe njëherë deklaratën: gishti dhe duaja e tij për mua është më e rëndësishme se sa 100,000 shpata të ushtarëve që kanë mujt me qenë në saf me mua. Andaj edhe njëherë po e përsëriti, njerëzit e mençur asnjëherë nuk e lëshojnë derën e Allahut dhul xhelal. Dhe sa për informat, në përfundim të betejës muslimanët kanë dalë fitimtar. Dhe Qutejba ibn Muslim pas falenderimit që ju ka bë ushtarve, falenderim të veçantë dhe mirënjohje ka shpreh ndaj Muhammed ibn Wasi, i cili ka marr po ashtu, ka marr pjesë aktive në betejë, mirë po ajo pjesëmarrja e tij më e rëndësishme ka qenë duaja dhe lutja që ky burr në këto momente kaq vendimtare në ballafaqimin mes të vërtetës dhe të pavërtetës i ka bë dua Allahu te baraka ve teala që të triumfojë e vërteta dhe pasuesit e të vërtetës të dalin nga dhënjimtar. Dëshiroj ta përmbylli këtë porosi duke porositur veten dhe çdo njeri prej juve që ne nuk guxojmë asnjëherë ta lëshojmë dhe ta braktisim derën e të dashurit ton, derën e Allahut të barëku wa ta'ala. Allah në mund soft deri sa të jemi në jetën e kësaj bote, gjithë një të jemi të kapur fort për derën e Allahut të barëku wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.